Përshëndetje, si çdo ditë në ekran e ABC News, jemi bashkë. Fillojmë ushtrimet tani. Fillojmë me nxemjen. Nxemja për personat që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, të çdo grup moshe. Hapin ushtarak, e shoqërojmë me duar. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Një minutë punë. 30 sekonda marim frym, frymarja është me hund, nxjerrim me gojë, qetësohemi, pasi qetësohemi, fillojmë përsëri, hapim ushtarak, shoqërojmë me duar. Vazhdojmë, një minutë, punë, 30 sekonda frymarje, 5 herë, nga një minutë punë, 30 sekonda pushim. Për persona që nuk janë marrë me aktivitetin fizik dhe të gjithë grup moshat. Për persona që janë marrë me aktivitetin fizik, neve, si që kemi thënë në çdo puntat, kemi kërcime 200, 300 deri në 400 në varësi të personit. Vazhdojmë kërcim me litar ose pa litar, sepse jemi në ambientet e shtëpisë, dhe shoqërojmë dhe duart, imitim litari. Vazhdojmë me kërcimet. Një minuta ose mund t'i ndajmë 50 kërcime, 70 kërcime ose 100, varësi të personit. Vazhdojmë kërcimet, imitimin, 30 sekonda pushim, qetësohemi, marim frym. Dhe vazhdojmë përsëri kërcimet. Si që thash në fillim, kemi nxemjen për persona që janë marrë me aktivitetin fizik dhe për ato që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, që ndajmë në kërcime 100 kërcime, 30 sekonda pushim, vazhdojmë 200 deri në 300 kërcime për nxemje, për persona që janë marrë me aktivitetin fizik, për persona që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, hecjen e shoqëruar me duar. 1 minutë punë, 30 sekonda pushim. Pasi kemi mbaruar 5 minuta, 1 minutë punë, 30 sekonda pushim, qetësohemi, marim frym, zjatemi, këmbët i kemi të hapura pak më shumë se supet, vazhdojmë, ulemi, ngrihemi, ulemi, ngrihemi, marim frym, duar të bashkuara bashkë, ngrihemi në majtë gishtave, ulemi në themër. Ngrihemi në majtë gishtave, ulemi në themër. Qetësohemi. Tërheqim. Prylin dorën e djathtë. Frymarja na shoqëron. Mbryli dora majt. Tërheqemi. Qetësohemi. Fillim ushtrimin e parë. Sot do bëjmë ushtrime për këmbët në squat, që do t'i ndajmë. Ushtrimet për muskujt e brëndshme të këmbëve. Këmbët një plëm larg shputat nga njëra tjetra dhe ushtrimi është ulje në squat për muskujt e brëndshëm të këmbëve. Ulemi. Çohemi. Ulemi. Çohemi. Për muskujt e brëndshme të këmbëve. Këmbët, një plëmb afër me njëra tjetrën, dhe gjurin si që shikojmë pozicionin nga jashtë. Duart në bel, 3 herë nga 15 ushtrimin. 15 ushtrime, 30 sekonda punë. 15 ushtrime, 30 sekonda punë. Për persona që janë marrë me aktivitetin fizik, për persona që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, ndajmë 10 ushtrime, 30 sekonda pushim. 10 ulje, 30 sekonda pushim. Si që shikojmë pozicionin, gjunjët janë nga jashtë, ulemi, qohemi. Vazhdojmë ushtrimin tjetër, përsërisim, skot, po në pozicion tjetër, këmbët, pak të mbyllura, dhe ulemi për pjesën e muskujve të parë. Ulemi. 3 herë nga 15. 30 sekonda pushim,
15 u shtrimi tjetër. Për muskujt para të këmbëve. Form Scotti, këmbët të mbyllura, jo shumë të mbyllura, po jo shumë të hapura, jo sa supet, pak më të ngushta se supet dhe vazhdojmë ushtrimin. 3 herë nga 15 ushtrime. 15 ushtrim, 30 sekonda pushim. Për personat që merren me aktivitetin fizik, për personat që nuk merren me aktivitetin fizik, 10 herë. 3 herë nga 10. 10 ulje ngritje për muskujt e parë të kofshëve dhe 30 sekonda pushim. Ushtrimi i tretë, form squat-i, siç e përsërita në fillim, sot kemi disa ushtrime në squat, por në pozicione të ndryshme. Tani është pozicioni squat, këmbët pak më të hapura se supet dhe ushtrimi është për pjesën e mbrapa, për vithët. Ulemi. 3 herë nga 15. 3 herë nga 15 ushtrimi, 30 sekonda pushim. 15 ushtrime, 30 sekonda pushim. 15 ushtrim, 30 sekonda pushim. Për personat që merren me aktivitetin fizik, për personat që nuk merren me aktivitetin fizik, 10 herë ushtrimi dhe 30 sekonda pushim. Ulemi, ngrihemi. Siç e thash, pozicionin i këmbëve është pak më të hapura se supet, pak më të hapura se supet dhe ushtrimi është për pjesën mbrapa të vitheve. Squat, ulemi, 15, marim frym dhe 30 sekonda pushim. Mbaruam ushtrimet në pjesën e ushtrimet të squatit për pjesën e muskujve të brendshme, të jashtme dhe të mbrapa, tani fillojmë ushtrimet për pjesën e barkut, para dhe anësore. Ulemi, marrim një batanie apo në tapetin ku ne jemi dhe vazhdojmë ushtrimet. Siç e thash, për pjesën e barkut, ballor dhe anësor. Fillojmë 3 herë nga 12, këmbët të ngrejtura, për persona që ja marrë me aktivitetin fizik, këmbët e ngrejtura, për persona që nuk ja marrë me aktivitetin fizik, qëndrojmë në themër si që jemi. Ulemi dhe qohemi. 3 herë nga 12, duart para, për personat që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, 3 herë nga 12, themrat të qëndruara në tapet, ulemi dhe qohemi. Për personat që janë marrë me aktivitetin fizik, gjunjët lartë, qohemi, marrim frym. 3 herë nga 12, 12 ushtrime, 30 sekonda pushim. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër, shputat të bashkuara me njëra tjetërën, dhe vazhdojmë 3 herë nga 15, 15 ushtrime dhe 30 sekonda pushim. Për persona që janë marrë me aktivitetin fizik, për persona që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, 10 herë ushtrime, 30 sekonda pushim. Shputa të bashkuara dhe vazhdojmë ushtrimin. 3 herë nga 15 ushtrime. 10 herë ushtrimin tjetër. Siç jemi, nuk kemi lëvizur nga tapeti, që lymi kudo ku jemi. Fillojmë për personat që janë marrë me aktivitetin fizik. 3 herë nga 15 dhe 30 sekonda pushim. 3 herë nga 15 ushtrimi dhe 30 sekonda pushim. Qëndrojmë, shpina jo e shtrirë komplet dhe këmbët, siç i kemi të bashkuara, hapemi anësore. I bashkojmë anësore. 3 herë nga 15 ushtrimin dhe 30 sekonda pushim. Shpinën e shtrirë për persona që nuk janë marrë me aktivitetin fizik, 10 herë ushtrime dhe 30 sekonda pushim. Shpina e shtrirë në tapet apo në qëlym, kudo që ne jemi, dhe vazhdojmë. Këto ishin ushtrimet për sot. Miropafshim.